A ka shpres, a ka modele, a ka vullnet për të ngjallur besimin, jo tek fraza që Shqipëria do të bëhet një dit, por që në të mund të jetohet më mirë ose shumë mirë. Ajo që neve duhet të bëjmë, të pathën që duhet marrim si shoqëri, jo më si politik, është të frenojmë largimin e shqiptare duke i ngjallur shpresën. Këtë gjë ka bërë Hungaria, ka qenë të njëjtat pozita si neve dhe ka marrë në masa shumë radikale për të rinjt, duke i dhënë kredi për shtëpi me interes zero për një afat të gjatë, duke siguruar punësimin, rrugët e larta. Pra këto janë masa reale. Kam qejf ta filloj me Polonin, sepse është shëmbu, edhe kur u përmbys diktatura, mënyra se si kaloi në sistemin e ri është shëmbu, është shteti i parë që u fut mbe. Do ta vazhdoj me Hungarin, me një skemë ekonomike shumë efikase, kurse do ta përmbyll me këto shtetet që janë tashmë në BE, do ta përmbyll me Rumaninë. Ka skema shumë efikase, pavarësisht nga këto elementet dytësorë, siç është korrupsioni, siç janë elementet negativë. Tkurrja e popullsisë së vendit, 12 vite pas regjistrimit zyrtar të dalë nga censusi, është e prekshme, shqetësuese, serioze. Në publik, ajo diskutohet ende në mënyrë emocionale, ndërsa në media e biznes, po flitet gjithnjë e më tepër për emergjencë. Unë një vllaka më në jashtë, edhe i mbirë është jashtë. Kështu që, çfarë mund t'ju them, do të thonë, po them për familjen mbrojnë që jemi familje shumë e vogël. Do të thonë, mbi gjysmën është për jashtë. Kurse rrethi shoqëror mund të më ke ngelur, po themi, as 10% këtu, të gjithë janë jashtë. Se cilën nga të afërmit e mi, në se cilën nga familjet e kushurive të afërm rreth vetes, ose nisur dhe nga familja ime, është pak të një person që ka emigruar jashtë. Planin personal, farfisi, besoj se jemi diku të 50-50, ndërsa rrethi shoqëror, nëse se ka më të letë, për shkakun nëse kujtoj bashkëmoshatarët e gjimnazit, pjesa më e madhe në fakt nuk janë në Shqipëri. Fisi është i gjerë, do më thënë, në qovë se do thoja, do të akufizoja të 50 veta, mund dhe t'jenë 4-5 veta, i 10%, që është një familje vetëm. Kurse të rrethi shoqëror, mos më pyet, dhe gjithë shokët e mi, unë i kam jashtë. Shpopullimi është rreziku më i madh për ekzistencën e shtetit, si ndryshku për kolonat prehekuri që dal nga dal i gryen derisa ato rrëzohen. Kështu edhe shpopullimi gryen kolonat e shtetit, derisa ky i fundit bie. Në vitin 2022, shteti mblodhi 1 miliard euro nga sigurimet dhe pagoi 1.7 miliard euro për pensionet dhe skemën shëndetësore. Pra, skema që sot ka një deficit për 700 milion euro. Këto para që i mungojnë, shteti i merr nga taksat e tjera që ne paguajmë. Në një skenar pesimist, do të vijë një moment ku kontributet do të ulen shumë, ndërkohë që pensionet do të jenë rritur, dhe ky do të jetë kolapsi.